Video skandali sa Fedjicit, Jacqueline Lekatari habit me deklaratën. Nuk ishte abuzim në videon intime të kryebashkiakut, ja kush do të konsiderohet dhun. Gazetaria Jacqueline Lekatari ka komentuar video skandalin e ish kryebashkiakut sa Fedjicit cili u shfaq duke kryer marrëdhënie seksuale në bashkinë e Kuksit me një grua. Në një intervist, ajo theksoi se nuk ishte abuzim me videon intime të Gjicit, ndërsa tregoi se kush do të konsiderohej dhun. Mua nuk më intereson fare shoqëria shqiptare. Është apo jo gati. Gjërat ndodhin pa i pyetur shqiptarët nëse duhet të ndodhë një gjë ose një tjetër. Shqiptarët të përveshin mëngët dhe të shohin ku është bota dhe ku janë vetë. Ai bëri shumë mirë që dha dorë heqjen sepse theu etikën. Nëse merret vesh që kjo zonjë ka filmuar Gjicin pa djenin e tij, quhet dhun, ka thënë ajo.